Kthehemi sërish drejt për së drejti të nderuar shikues për të patur një tjetër lidhje me kolegun Osman Stafa lidhur me protestën kundër mbylljes së lokaleve të natës. Kanë qenë artistët që kanë dalë sot në protestë para Kryeministrisë, por që menjëherë janë shpërndar nga forcat e policisë. Osman, përshëndetje edhe një herë. Senata, përshëndetje edhe një herë, për ta përmbledhur se çfarë ka ndodhur. Në orën 12 një grup personash, për artistësh dhe punonjësish të tjerë të lokaleve të natës, siç kishin lajmëruar një ditë më parë kur zhvilluan dhe protestën përpara Kryeministrisë në orën 20 ditën pra mbrëmjen e së hënës, vendosën që edhe ditën e sotme të kishin një protestë, por menjëherë policia sapo ata mblodhen për të stacionuar përpara Kryeministrisë, vendosi të bëj shpërndarjen e tyre, por në fakt menjëherë sapo po bëre një shpërndarje fillestare, artistët dhe punonjësit që punojnë për këto ambiente janë mbledhur sërish në afërsi pra të Kryeministrisë për të kundërshtuar aktin normativ i cili i nxjerr ata të papunë. Kanë shumë ankesa, kanë shumë pretendime e quajnë këtë vendim të padrejtë, por ndërkohë do të kemi një intervistë me një nga punonjësit e lokaleve të natës, e cila shprehet në kundërshtim të aktit normativ të ndërmarr nga qeveria, i cili mbyll lokalet e natës. Arsyeja. Besoj se ka qenë e qartë edhe që nga fillesat e protestës dje, ashtu si që ndoli një surprizë madhe nga EVKM që paraqiste vetëm kushte drastike dhe nuk jepte alternativa dhe paraprakisht për ta shoqëruar si një vendim që e kanë marrë, domethënë qeveria. E në këtë moment pra kemi të përjashtuar diskutimin në tryezë mes atyre që ju preken interesat edhe qeverisë dhe atyre që marrin vendimet. Po patjetër, unë jam një vajzë që punoj natën, po punoj edhe ditën. Dhe shpeshherë për të mbuluar kostot dhe për të qenë në rregull me taksat e shtetit ditën, më ka ndihmuar puna natën dhe për të respektuar ligjin. Dhe padyshim që unë duke qenë natën shpesh në ambientet natës kam parë dhe sa njerëz të tjerë janë punësuar banakierë që e kanë bërë edhe unë, pra dhe këndoj, kam bërë edhe banakun. Edhe ndërkohë që për që në rregull me ligjin, gjithmonë jemi munduar që gjithë në radhë parë të justifikojmë atë që duhet të mbajmë familjen, ekonomikisht, drejtat tona ekonomike t'i realizojmë vetë me punë. Edhe fakti që këto të drejta duhet realizohen do të thotë që duhet respektohen edhe marrëdhëniet, punëmarrës dhe punëdhënës. Fakti që mungon një politike cila e hedh poshtë, domethënë diskutimin mes grupeve që u preken interesat, dhe grupi janë thjesht qytetarë, sepse vërtet janë artistë, shumica që kanë reaguar objektivisht si masë protestës, ama janë qytetarë, se këta artistë janë qytetarë në radhë parë. Dhe fakti mua, në qoftë se marr nga ana personale, mua më vjen pak më shumë keq për artistët që realisht kanë vite që kanë punë të parë dhe e kanë të ardhurën e vetme ekonomike dhe për bizneset. E dyta, dikush mund të thojë për shembull nuk mund të ankohesh aq shumë se pas ke punë të dytë. Ama pse duhet ta bëj punën e dytë natën? Sepse nuk më del ditën. Dhe duhet kuptojnë që njerëzit kanë diferenca edhe ekonomike dhe sot Kryeministri ka nxjerrë një lloj statusi atje që thotë Zoti i rujt familjet tuaja nga mente kokës tuaj. Familjet tona i mbajnë mend tona dhe puna jo, nuk i mban Kryeministri me këtë lloj deklaratash dhe propagandash. Megjithatë kjo nuk duhet të kthehet në një debat shumë të rëndom të propagandës qytetare dhe qeveritare, domethënë në nivelin më të ulët të mundshëm, sepse këtu duhet të flasin ekspertët. Dhe nga ana tjetër nuk mund të flas dot në emrin e bizneseve, kur unë në këto moment që jam nuk më preket një interes, por në mënyrë të përgjithshme mund ta mbështes faktin se unë punoj. Arsyeja kryesore që ka dhënë qeveria, pra Ministri e Shëndetësisë, është se në këto ambiente, pra lokalet e natës, ka shumë grumbullime të rish, të cilët bëjnë edhe, pra mund të bëjnë infektimin e këtyre personave. Po, atëherë, unë e kuptoj shumë mirë që mbrojtja e jetës është drejta themelore, pra edhe të jemi të mbrojtur nga Covid, padyshim që duhet jetë parësore. Por fakti që ti merr masa drastike dhe nuk menaxhon, nuk bën menaxhim, madje nuk as diskuton hiç. Nuk diskuton hiç, vetëm del një lloj VKM-je surprizë ashtu, kjo tregon se ka diçka shumë të madhe që nuk shkon, sepse gjëja e parë që ndodh në një vend demokratik dhe aq më tepër që ka një ligj suprem më të madhin që është në botë në vendet e demokratike dhe është kushtetuta. Dhe kushtetuta mbron të drejtat ekonomike, të drejtat themelore të njerëzit në rastin e kauzës tonë përveç tjerave, domethënë. Kështu që në këto momente, atëherë çfarë duhet të bëjmë? Duhet që të mbyllim gjithë njerëzit i lëmë pa punë. Atëherë shumë mirë, po rrim pa punë gjithë bizneset, gjithë njerëzit, as po këndojmë, as po kërcejmë, as po pastrojmë, as po lajmë, as po menaxhojmë. Atëherë të ndërtojnë paketat ekonomike edhe si do jetojmë ne?
Si do jetojmë? Është pyetja shumë e thjeshtë fare. Domethënë nuk ka ndonjë logjik të vështirë për ta kuptuar. Më vjen shumë keq sepse ndërkohë që edhe bizneset ndoshta nuk jo ndoshta, po në kuptimin ndoshta jo të gjitha, përveç ato që kanë raporte ndoshta shumë të mira me qeveritarët, mund të kenë në një moment, domethënë, një diskutim ndoshta miqësor dhe jo ligjor, po këtu duhet të ndërhyjë një ligj që është ligj social dhe ekonomik, demokratik, që e rregullon këtë lloj tregu në këtë lloj kushtesh. Jemi në kushte të një sëmundje që prek jetën e njerëzve, hajde ta menaxhojmë, po ta menaxhojmë gjithë bashkë. Mund të ishte zgjidhja për juve? Zgjidhja personalisht dhe domethënë mos të bëj gabime që unë të flas në emrin e gjithëve siç flet kryeministri në emrin e kujt ja do shefi. Atëherë, zgjidhja është sigurisht që ose të ketë një menaxhim ndryshe, domethënë të punës në atë kuptimin e kontrollit, të distancave etj, si këto, ose të ndërtojnë paketa ekonomike të përkohshme që ndihmon edhe biznesin edhe qytetarët që punojnë aty. Zgjidhja kjo është, çfarë zgjidhje tjetër mund të kishte? Atëherë, për sa i përket zgjidhjes tjetër, në kuptimin e një zgjidhje të artikulueshme më qartë, unë nuk marr përsipër të flas këtu me gjuhën e ekspertëve. Ai kryeministër duhet kuptoj që duhet flasin ekspertat para tij. Ai nuk është ekspert. Ekspertat duhet flasin dhe bizneset dhe grupet e prekura, sepse ne jemi qytetarë dhe paguajmë taksa. Po gjatë kohës pandemisë jeni trajtuar me ndihmë, po ju keni qenë pa punë, ka qenë çdo gjë e mbyllur. Lokalet e natës gjithashtu. Jeni trajtuar me pagë lufte? Besoj se ju duhet ta kuptoni që kjo, domethënë, ka ndodhur në masë që nuk janë trajtuar me pagë lufte. Sërish nuk flas në mënyrë absolute për gjitha bizneset që mund të kenë patur pagën e luftës, por sidomos atë jetës natës dhe bizneset që funksionojnë natën e kanë paramendo që kur e kanë patur të vështirë dhe të pamundur të kenë rikompensim ose pagë lufte ata ditën po natën, që ka një ngarkesë shumë të madhe edhe punonjësish, po edhe le të themi raportesh të tjera mes punëmarrësit dhe punëdhënësit. Dhe kryeministri as po kam problem fare, do ta them troshë se po më intereson, domethënë në këtë pjesën e nevojës ekstreme për të jetuar njerëzit, pra mbijetesës më saktë, se ndoshta mos përdor një shprehje të gabuar, që shumë njerëz e kanë edhe një punë të pasiguruar. E dini që do të thotë kjo sa shumë njerëz punojnë punë pasiguruar natën, do të thotë që nuk garantohet punë ditën. Këtu dalin probleme dhe tjera, po mos në këto momente po kam edhe dëshirë ta çoj më tej diskutimin, sepse sërish kam dëshirën që të flasin ekspertat. Por unë logjikën e kuptoj shumë qartë, sepse jam taksapaguese, edhe punonjëse, edhe padyshim që unë shpresoj që të ketë një zgjidhje. Askush nuk po ofendon askënd, po kërkohet diskutim në tryezë dhe ndoshta këto diskutime kanë paramenduar të kenë diskutime të formatit siç bëjnë opozita me qeverinë, po ne nuk po kërkojmë ato formate, po kërkojmë formate reale, ligjore dhe ekonomike që i garantojnë jetën qytetarit. Faleminderit. Faleminderit. Në fakt, Senata, personat të cilët kanë dalë për të protestuar në këtë protestë, në fakt shprehen shumë të revoltuar dhe nga diskutimet që unë kam pasur, sipas tyre ky vendim pra për të mbyllur lokalet e natës, ky vendimi dytë sipas tyre, do të bëjë që ata vërtet kenë probleme ekonomike deri në atë pikë sa të mos mbajnë dhe familjet e tyre, duke qenë se po sipas pretendimeve të tyre gjatë mbylljes së parë të cilën ne kemi përjetuar, punonjësit e lokaleve sipas pra shumë personave që unë kam intervistuar këtu nuk janë trajtuar me pagë lufte. Çka e bën sipas tyre teje të vështirë dhe menaxhimin pra ekonomisë së tyre familjare. Ndërkohë, për të thënë diçka tjetër, ditën e sotme gjatë protestës zhvilluar pra me njëherë sa po nisi, janë shoqëruar disa persona pra nga policia e shtetit nëpër komisariate, janë personat më aktiv ta themi kështu të protestës dhe ditën e djeshme ka pasur paktën 12 shoqërime në policinë, pra nëpër komisariatet nëpër kryeqytet të personave të cilët sipas policisë së shtetit kanë kundërshtuar urdhrin për grumbullime të palishme. Ndërkohë aktualisht situata është e tillë, pra jemi afër të kryeministrisë në një shesh të gjelbër ku personat cilët punojnë në lokalet e natës, ku ka edhe artistë, ku ka personat të ndryshëm, po vazhdojnë të protestojnë për të kundërshtuar aktin e qeverisë në lidhje me mbylljen e lokaleve të natës, por edhe ndalimit pra të muzikës në këto ambiente që sipas tyre është në kundërshtim dhe që do t'i bëjë që të përjetojnë një gjendje ekonomike mjaft të vështirë. Senada? Po, faleminderit Osman për gjitha këto informacione që na përcolle. Faleminderit juve.